Një 24 vjeçare i ka dhënë fund jetës duke u hedhur nga kati i tretë i shtëpisë. Policia thotë se ngjarja ka ndodhur pas sherrit me bashkëshortin, mbrëmjen e së martës në zonën e Kënetës në Durrës. Fqinjët tregojnë se ka qenë vetë bashkëshorti i saj që e ka shoqëruar për në spital, aty ku Anisa Gjini ka ndëruar jetë. A kishe qu burri vetë ke spitali? Po po. A nëse pa më si. Por teksa ishte në spital, 31 vjeçare Alfred Gjini është arrestuar nga policia. Ende nuk dihen arsyet e prangosjes së tij. Fqinjët thonë se nuk kanë dijeni për konflikte mes çiftit. Zënë, nuk e kam gjunë e më zënë për zotë. Aqë mirë, ka shku që zbën vakit. Mësot se ata për disa kohësh ishin zhvendosur nga librazhdi në lagjën numër 17 në Durrës, ku Anisa punonte në një rroba qepsi dhe Alfredi në ndërtim. Çifti ka një djalë 3 vjeç.